Do t'ju prezantoj një personazh shumë të veçantë, një personazh të rrallë në Shkup, të cilën e mora me shumë dashuri, ndoshta jashtë formatit të emisionit të mëngjezit. Kam hyrë me shumë kënaqësi t'ju prezantoj Zamira Kiten, aktore, dikur gazetare, drejtoreshe teatrit të Korçës e Muzeumit të Shtëpisë Kulturës, ajo do na i thot. Mirëseerdhe Zamira, je shumë e mirëseardhur në studio tona, në televizionin ton, në programin e Gjuhën Shqip, në kuadër të televizionit të Maqedonisë. Për mua është një emocion i veçantë dhe është një kënaqësi shumë e madhe që u ndodhem në këtë studio dhe që sot pata rastin të shoh shumë nga studiot dhe zyrat ku punojnë miqt, mikeshat e mia dhe shumë njerëz të cilët unë i adhuroj për punën e tyre, për atë punë aq të madhe dhe aq të bukur, aq të këndshme, argëtuese, informuese edhe shumë më gjerë se kaq që përcjellin tek publiku shqiptar edhe më gjerë. Zamira, me pak fjalë, krijimtaria jote është shumë e gjatë. Me pak fjalë, na u prezanto pak për publikun shqiptar të Shkupit. Jo se nuk të njohin, por gjithse si tjetër kërja u thua kështë live. Jo, sigurisht që dhe unë kam kënaqësinë të prezantohem me ta dhe t'i njoh pak më tepër se sa kam mundur t'i njoh në përmjet shfaqeve që ne kemi bërë në Shkup dhe në qytetet të tjera të Maqedonisë, dhe me një pjesë të mirë të tyre kam patur rastin të takohem nga afër me publikun e gjerë që kanë ndjekur shfaqet tona. Gjithsesi, unë ju përshëndes, jam shumë e lumtur që nëpërmjet ekranit do t'hyn familjet tuaja apo në çdo ambient ku ju shikoni televizionin ton, televizionin e Maqedonisë në sektorin Shqip. Unë jam Zamira Kita. Prej 30 vjetësh punoj aktore, jam diplomuar në Akademinë e Arteve në Tiranë. Kam luajtur role të bukura, si thon kolegët, por të bukura për shpirtin tim, role në komedi, në dramë, tragjedi, varieté, shumë skeçe humoristike, materiale humoristike, me të cilat ju ndoshta më keni parë edhe më tepër. Prej 10 vjetësh drejtoj teatrin Andon Zakoçajupi të qytetit Korçës, që është një nga teatrot më të rëndësishme të gjithë trevave shqiptare, dhe prej 3 vjetësh u drejtoj artin dhe kulturën në qytetin e vogël të bukur, por me një histori shumë të lakmueshme nga të gjithë, me një kulturë të jashtëzakonshme, qytetin e Korçës. Korçarët kur nuk e shajnë Korçën. Megjithatë, ti kthehemi këtij mëngjesit ton. Çfarë është mëngjesi për Zamira Kiten? Një kokë e mbajtur dhe një emision në Tiranë. Emisioni e mëngjesit. Ç'është mëngjesi për Zamira Kiten si artiste dhe si dikur që ke drejtuar një emision si gazetare të mëngjesit? Po, mëngjesi, pavarësisht punës së gazetaris apo punës si aktore apo punës si drejtore, mëngjesi për mua është së pari njerëzor. Është ajo kafja që pihet e mëngjesit e shpejt në shtëpi apo me disa kolegë përpara se të fillosh punën. Është edhe ajo kafja kur ke bërë orën e parë të punës, gati një orë gjysmë, 2 orë dhe pastaj ti shijon përsëri kafen, sepse të gjitha këto orë të para të ditës përbëjnë mëngjesin. Mëngjesi është përgatitja e vajzës sime për në shkollë. Unë kam një vajzë 14 vjeçë që studion në klasën e 8 në një nga shkollat e qytetit Korçës, shkollën Sevasti Qiriazi. Unë kujdesem për ta përgatitur atë në shkollë, për t'i përgati pak bukë me vete, ujin, apo të kontrolloj dhe një nëse i ka gjitha librat, nëse i ka rrobat gati për t'u veshur. Ajo është pak dembele nga kujdesi tepërt që kam unë, por gjithsesi ky është mëngjesi i çdo gruaje familjare. Artistes? Pastaj, unë shkoj në punë, filloj përgatitjet e mia, më falni, në zyrë, ndërsa kur kam prova, mëngjezi, fillon thjesht me një kafe duke vrapuar, duke u përgatitur mirë shpirtërisht për të hyrë në prova dhe për të përshtatur me rolin dhe me punën që kam me kolegët dhe me regjizorin. Ky është mëngjezi im, pra, në shtëpi, kafe me shoqet dhe puna ime. Sot është një mëngjes tjetër. Sot është një mëngjes i veçantë, një mëngjes shumë i bukur, një mëngjes shumë i dashur për mua dhe me shumë emocion, sepse kafen po e pi me kolegët e tu këtu që njëkohësisht po i quaj kolegë dhe miqtë e mi, dhe po bëjmë një bisedë të bukur për teleshikuesit bashkë. Zamira, veprimtaria juaj artistike është tepër e gjatë për këtë minutazh të emisionit, për të format, por ne patjetër do të kushtojmë vëmendje kur ti të kesh kohë. Por unë desha të më thuash pak për rolin tënd si drejtoreshe teatrit Korçës në këtë kohë të ndryshimeve të mëdhaja. Dhe ti, një drejtoresh që të roqe vëmendje, jo vetëm në Korçë, por në të gjithë, edhe përtej Shqipërisë, me një hapje që bëre. Këtu ku ti njohe dhe Shkupin, besoj, pak më afër.
Faleminderit Merita, sepse doja shumë ta cekja këtë gjë, por nga njëherë kur jeni një intervistë televizive, sigurisht do tregosh korrektsin për të përgjigjur pyetjeve të gazetarit. Dhe ngelen ndonjëherë gjëra që ti ke dëshirë të thuash, por nuk i thua, për shkak të pyetjeve që ai të drejton dhe të falenderoj. Sigurisht që un kam bërë një hapje të teatrit dhe në këtë 10 vjeçar teatri Korçës ka ecur mirë, po jo thjesht për shkak të punës time dhe drejtimit që un i kam bërë teatrit, por për shkak se un kam pasur një trup shumë të mirë dhe për shkak të një çelësi suksesi që un me kolegët gjetëm së bashku. Ne filluam të bëjmë ftesa për artistë shumë të mirë shqiptar, të cilët operojnë në Tiranë, në qytetet e tjera të Shqipërisë dhe për te kufive e themi ne, por në trevat shqiptare. Pra, në Maqedoni, Shkup, Tetov, dhe në Kosovë, ku ne kemi patur bashkëpunime me disa nga qytetet e Kosovës, në mënyrë të veçantë me Prishtinën. Ne kemi pasur emra të mëdhenj të teatrit, edhe të filmit shqiptar, që kanë qenë të ftuar në teatrin e Korçës, kanë punuar si regjisor, aktor, skenograf, përkthys. Dhe kështu do të veçoja unë për shembull nga Maqedonia dhe do të gjej rastin t'i falenderoj dhe përshëndes Refet Abazin dhe Qendrim Rianin, me të cilët kam punuar jashtëzakonisht shumë dhe kam marrë shumë mendime prej tyre, me Qendrimin si regjisor dhe me regjisor Qendrim Rianin tek vepra Dr. Schuster në Korçë, ne si vjet kemi merituar, pra si vjet në vitin 2016, se tashmë quhet si vjet, por ne kemi hyrë në vitin tjetër, ne merituam çmimet e mëdha të teatrit, çmimet kult. Ato janë çmimet më të mëdha kulturore në Shqipëri dhe ishte hera e parë që ndodhte të treja çmimet, aktoria e vitit, aktori i vitit dhe regjisori i vitit, të shkojnë tek një trup dhe ajo të mos jetë në Tiranë, por të jetë në Korçë. Doktor Schuster rëmbeu tre çmimet, Sotiraq Bratko, një nga aktorët më të mirë të Shqipërisë që është i Korçës, i trupës son, mori çmimin aktori më i mirë, unë mora aktoria më e mirë dhe Qendrim Riani, regjisori. Edhe pak Maqedoni. Edhe pak Maqedoni sigurisht, sepse pra është Qendrimi që bashkëpunon shumë me ne, ka realizuar dhe shtëpia Bernarda Albës kapitulli 2, vepra shumë të bukura. Ndërkohë në Shkup un kam gjetur një mbështetje shumë të madhe edhe nga Ademi, i cili shumë na ka ndihmuar, na ka mbështetur, kemi patur edhe bashkëpunime, qoftë duke këmbyer mendime kulturore me Luranin, me Xhevatin e me shumë të tjerë, Xhevdetin, me shumë aktor të Shkupit, edhe nga Tetova, Valmiri ka qenë sërish një pjesë e jona dhe bashkëpunimeve në festivalet që ne organizojmë. Ne kemi qenë pjesë e festivalit të Tetovës dhe kemi marrë çmimin e madh, shfaqja më e mirë në vitin 2015. Pra, bashkëpunimet me Maqedoninë, me artistët shqiptar kudo ku operojnë kanë qenë të shumta. Ndërkohë nga Kosova, unë përshëndes dhe falenderoj Ilir Bokshin që ka punuar me ne, dhe duke punuar me Ilirin unë sërish kam rëmbyer një nga çmimet e festivalit Ferizajt. Ndërsa nga bashkëpunimi me Altin Bashën, që është një regjisor shumë i mirë i Shqipërisë, ne sërish kemi rëmbyer një nga çmimet e festivalit Preshevës. Pra, në këto vite kemi punuar, kemi bërë shfaqje të bukura, publiku është kthyer fuqishëm në skenën tonë. Keni thyer edhe kufit. Kemi thyer kufit dhe kemi rëmbyer shumë çmime. Çmimi, kritika teatrore dhe publiku janë tre treguesët kryesor të një pune të mirë dhe cilësore që ne jemi përpjekur të bëjmë. Ne i kemi sjellë shfaqjet tona dhe në Shkup dhe do të vazhdojmë të sjellim edhe për publikun që na ndjek jo vetëm në Shkup, por në të gjitha qytetet e Maqedonisë. Për ku je nisur? Po, kjo ishte një stacion i vogël në Shkup dhe unë jam nisur për në Gjilan, sepse aty po zhvillohet një festival jo vetëm i teatrit, është një festival gjithë përfshirës, një festival i artit dhe kulturës, dhe sigurisht që këto festivale bëjnë shumë mirë jo vetëm për qytetet ku zhvillohen, siç kemi edhe ne në Korçë një festival komedie Kokofest, Korça Comedy Festival, por edhe sepse ne na bashkojnë të gjithëve së bashku. Ne si artistë shkojmë, këmbejmë mendime, eksperiencat tona, përvojat, por pse jo këmbejmë mendime edhe për ato shfaqje që shohim. Jo të gjitha janë të mira, jo të gjitha janë cilësore. Atje festivali teatri do të jetë festivali dramës shqipe. Kemi mundësi të japim një mendim, të japim një hov, të japim një dorë, një vrull dramës tonë shqiptare, sepse drama tonë është identitet. Ka teatr. Po t'i kthehemi për fund pak Korçës. Po ndodh një ngjarje e madhe në Korçë, por restaurohet mbas shumë vitesh teatri dhe ti je nga protagonistët e kësaj ëndre të gjithë korçarëve. Unë kam luftuar shumë për këtë ëndër të gjithë shqiptarëve dhe sigurisht kam pasur një ndihmës nga zëvendës kryeministri Niko Peleshi, sepse ai është korçar dhe ka qenë pjesë e Korçës, ka qenë kryetari bashkisë dhe ne kemi pasur një bashkëpunim shumë të frutshëm. Ai mua më ka vlerësuar dhe e falenderoj si aktore dhe si një vajzë e shkathët në qytet, një artistë e shkathët që menaxhoja disa nga shfaqjet e teatrit dhe nga kjo unis dhe që më emëroi drejtore të teatrit, pati besim dhe unë besoj që e kam justifikuar besimin e tij. Sigurisht që unë
kam kërkuar shumë, kam këmbgulur, edhe kur kam pasur takimet me kryeministrin si artiste, si aktore, ashtu me humor, siç un karakterizohem dhe në jetën e përditshme, i kam kërkuar teatrin, teatrin, të lutem teatrin, dhe më së fundi ne i arritëm të restaurojmë teatrin e Korçës. Shpresojmë që në fund të majit ose në qershor të kemi një vepër përuruse të madhe, të bukur, të mirë, ku të mblidhemi të gjithë artistët dhe publiku, jo vetëm i Korçës, po i gjithë trevave shqiptare, të vita shoa të shfaqe, dhe për ta përuruar teatrin, ne jemi duke përgatitur, siç ti vetë di, se je pjesë e saj, një dokumentar për historinë e teatrit, teatrit të Korçës, por dhe atë vlerë të madhe që ai, kontribut të madh që ai ka në teatrin shqiptar, mbar shqiptar. Do të them diçka që e di që e pa përgatitur, ta shijojm pak mjeshtrinë tënde të madhe si aktore. Një poezi të vogël fare. Mendoj pak. Atëherë un poezi recitoj në çdo moment dhe poezit i kam të ndryshme, por nuk dua të recitoj poezi me shumë emocion, sepse është mëngjes, nuk i shkon për shtat. Do të recitoj një poezi që sërish ka lidhje me Korçën, që edhe kur ta dëgjoni, më njëherë të bëni lidhjen, nëse nuk e keni dëgjuar se kush jam unë, më njëherë do të bëni lidhjen që unë jam një vajzë nga Korça, jam aktore Korçës. Diku në një qytet që quaj Korçë, një vajzë dhe një djalë ranë në dashuri. Diku në një shtëpi u mbyll një portë, brenda mbeti ajo, jashtë mbeti ai. Edhe zemra e djalit me zipriste të vinte nata. Haroi si fliej, nisi të këndonte. Vajza e vështronte heshtur azi tek dritarja, e hapte perden, e ta mbyllte haronte. Kështu kanë lindur serenatat e para. E sa kohë ka kaluar që atëherë askush nuk e di, por nëse Korça nuk ka lindur nga kitarat, kanë lindur kitarat nga Korça, me siguri. Faleminderit, shumë faleminderit. Faleminderit ju për ftesën, faleminderit për emocionin që më krijuat. Ishte kënaqësi e veçantë, Zamira Kita, të uroj suksese, na fal për një lloj papregatitje, por ti kudo që hyn, shkëlqen aty dhe ne jemi rahat. Jo, absolutisht, ishte shumë bukur, studio shumë e bukur, emocioni i bukur, faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve një ditë të mbarë.